Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të Madhëruar, paqja e Allahut dhe bekimet e Tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Moral profetik dhe nevojë shpirtërore. I nderuar vëlla, atë që është afër teje, bëhet të ndjej se ai të mungon ty ku nuk është i pranishëm. Ky është i moral profetik dhe në vëshë shpirtërore për njerëzit. Një ditë profeti lavdërimi dhe pa që Allah o qofshin për të, vurire mungesën e gruas esmere që pastron të gjemin, dhe filloj të pyeste për atë. Njëri për njerëzve, një ditë për ditëve është në fjalet e ti, se nuk kam më dëshirë për të jetuar dhe shprehet, askut më nuk i mungoj, dhe askush nuk interesohet dhe shqetësohet për mua. Nuk kam më vlerë të kaskush. Mesajë unë duhet të mbëri, të gjdo print bakëshort, bakëshorte, shok dhe shoqe. Në gjdo familje, e në gjdo rrët shëqëror, gjithë një person të veçantë, i cili të bën që gjithmon të ndjesh prezencën e ti, nga që a i besimtari mirë, i zjuar, inteligent, i but, i busqeshur, e bururor që ditë mbaj për gjithësi. Në krahun tjetër, gjeni një person tjetër i cili nuk dalohet me ndonjë cilësi, dhe askush nuk e ndjenë mungesën, ose prezencën e ti, e asë ja hedhin sëtë, sepse këtalo njërzish, në sëtë tanë janë njërz të zakonëshon, dhe nuk kanë ndonjë gjë që t'na tërheqë. Mos pyetja për ata, me kalimin e kohës, i bën të ndjejnë se ata nuk kanë vlerë, se askush nuk shqetësohet dhe pyet për ata, derisa ata ndjejnë se janë njerëz që nuk i do njëri. Në shumë raste shpirti i tyre sëmuret dhe ndjejnë se janë të papranuar në shoqëri e mund të shkojnë deri në atë pikë sa të sa të urrejnë jetën. Pyetja që pyesim tani është Çfarë humbim ne si kur të pyesim për të gjithë fëmijët tanë, për ata që janë të daluar dhe ata që nuk janë të daluar, për ata që është gjithmon i busqeshur e shëqëror dhe për ata që veqohet dhe ri vetëm, për ata që mëson, memorizon kuranin dhe për tjetërin që nuk mëson dhe mjaftohet me detyrat, e gjithashtu edhe për ata që bën gabime ose gjynahe, që farhum bashorti, nëse shqetësohet, interesohet për bashkëshortin e tij, ta bëj që të ndjej se kur ajo mungon, interesohet për të. Çfarë humb ti si bashkëshorte, nëse e bën bashkëshortin tënd të ndjej se ty të mungon ai kur është larg dhe se ti shqetësohesh kur ai s'është i pranishëm, dhe se jeta pa atë është e zezë. Çfarë humbim ne? Nëse e marim telefon shokun ton të zakonshëm që zdallohet me ndonjë cilësi çfarë humbim nëse me interesimin ton ngjallim shpirtra të vdekur Allahu ju ruaj dhe u nderoft